Ndajnë të njëjtin gjak, por një pjesë e mirë as nuk njiheshin më parë. Emigracioni dhe lëvizjet demografike pas rënies së komunizmit i kanë shpërndarë në botë e zona të ndryshme të vendit. Për të rikthyer e mbrojtur lidhjet familjare, qindra njerëz me lidhje gjaku të fizit Xhepnuzi u bën bashkë në tokën e të parëve në Karitës të Matit në një takim festiv. Qëllimi i parë është qëllim kryesisht njoftës, sepse kush ngrit vëllezërit që janë larguar nga shtetet, edhe që janë larguar edhe nga rrethi i Matit, të njihin njëri me tjetrin. Ta dinë se kush është kushërini e kush është kushërina. Siç thanë, disa kishin udhëtuar nga vende të tjera për të shmallur. Isha krejt emocione kur jam nis nga Athina që të vinë në këtë takim. Mu më vjen turp që ta them, po më shumë se gjysmën e këtyre njerëzve nuk i kam njohur. Më të rinj dhe shfrytzuan për të njohur me të afërmit që siç thonë në rrethana të tjera mund të kalonin ngjitur e nuk do ta dinin se kush ishin. Jam mbes të fisit Xhepnuza dhe gëzohem shumë që dajet e mi e kanë organizuar këtë festën sot. Po thuaj se shumicën e kushërinjve të mi sot nuk i njihja, po sot jam shumë e kënaqur që po i takoj të gjithë. Një shembull se rënjët dhe përkatësia mund të sjellin bashkim edhe pas shumë vitesh ndarje.